Kish dal ky sondazhi sot, taze veç sa kish dal, e kish qit Albin Kurtin 54%. Thash, jo bre burr, 54%, unë për veti s'pajtuna, pse 54%, PDK 20%, këqyr në nalt atje, LDK 17%, AAK ma heq kërkun 3%, Nismën ma 1.5%, ama Albini 54 më dok pak bre, ai normalisht 60, 65 do të më shku. Veç pram kur e kena pa që ato 128.000 vet të këqyrë live në YouTube, tash burr, ky i ardhën për naj planeti tjetër, shka për di unë ka ardhë, veç. Nëse shkruani në komente ju shka mendoni, a meriton ma shumë Albini se 54%, se unë për veti s'jam dakord me 54%, 60 e përpjet, për ndryshe se pranoj unë që ka fitu Albini me 54%, shumë pak. Ose që se më rrinë 60 e përpjet, kur qysh se pranoj.